Një qiftiri ishin martu, edhe këshin dalë në banestre, edhe ditën e parë në kuzhinë, pregaditën, shoqja, nusja, pregadit tavolinën për mëngjes, edhe ulen, e kish pas dritaren karshi, adje kushi ka, i kish la teshat, i kish varë në tel adje. Edhe kjo nuk hanë bukra ha. Kure she tha burit vetë, o, qëfar kushi e pas, mi tha, ha, po shikjo mërë teshat, tha, hiq pa la, i ka qitë në tel. Po lebre, tha, shikjo punën të ndët, i tha, po jo mërë edhe ba, e përgojo. Mos një disa ditve për sëri, i ka qitë teshat në telën. Of, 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 po shqibre tha, kitë domka, kitë pulla teshët i ka varë në tim. Por le, tha me fisnike, mësja bëjgajle, edhe tretën herë, tha shqyqo breses, kure pa, tha, tha sa miri paska la kësaj radhe, e banë gajle, tha i paska la miri paska pastru, e di shka tha burri, o, tha ha bukra hat, se unë si e fala sabahin një lajta gjamat. E kërë kishë la gjamat, teshat këshin darë mira gjithë la, ma të ishin këtë la me për ditë, për gjamat ishin konë pa la. E ajo në vend la e gjamat e shpiz, banesës vetë, shikion teshat e huaj. Kësa i thonë, të ne i thonë, habu ke uj, bagelen e huaj. Televizioni kumë, më pranë të vërtetës.